Arbër Çekaj ka reaguar në seancën e radhës në apelin e posaçëm lidhur me arrestimin e babait të tij Selim Çekaj. Ai është shprehur se jati nuk ka lidhje me trafikun e kokainës dhe se është një klan i caktuar që kërkon të përfshi familjen e tij në trafikun e drogës. Do të flasim gjërësisht lidhur me këtë çështje me gazetarin e Euronews Albania Merin Maçi. Përshëndetje Merin, çfarë ka deklaruar Arbër Çekaj për arrestimin e tatit? Përshëndetje, në fakt, reagimi i Arbër Çekaj, i dënuar me 14 vite nga gjykata e posaçme, pikërisht për një nga ngarkesat më të mëdha që është kapur ndonjëherë në territorin shqiptar, 613 kg dhe e kokainës, të sekuestruar në vitin 2018, ai ka reaguar për një ngarkesë tjetër që është e konsiderueshme, e cila mbante në kontenierin e firmës së babait të tij, Selim Çekaj, i arrestuar një ditë më parë. Më konkretisht në seancën e zhvilluar sot pikërisht për çështjen ndaj Arbër Çekaj, ky i fundit ka reaguar pikërisht për arrestimin e tatit të tij, duke thënë se gjithçka është ndjekur sipas një skeme të caktuar, pikërisht e njëta skem që si pas ti undoq edhe me blokimin e 613 kg dhe për cilat Arbër Çekaj thotë se për të dy sasit, si për 613 kg, por edhe 49 kg e kokainës të sekuestruar një ditë më parë në portin e Durrësit, nuk lidhen as pak me familjen e ti dhe aq më tepër me biznesin që familja e ti zhvillon pikërisht atë të tregtimit të frutave nga vendet e Amerikës Latine. Më konkretisht në seancë ai është shprehur se baba i tij është një profesor i nderuar në moshën 72 vjeç dhe gjithçka që po organizohet apo është sekuestruar për cilën shteti Prokuroria ka deklaruar se i përket babait të Arbër Çekaj, më konkretisht Selim Çekaj, e i tregon se është një klan i caktuar i cili kërkon të përfshi familjen Çekaj pikërisht në trafikun e kokainës dhe se gjithçka nuk është as pak e vërtet, paktën edhe lidhur me akuzat që kanë ngritur Prokuroria e Durrësit dhe Policia e Shtetit pas sekuestrimit të një sasie prej 49 kg kokainë të sekuestruar një ditë më parë. Po Merin, si vijojnë hetimet për ngarkesën e kapur në kontenjerin me banane? Në fakt, nëse do t'i referoheshim edhe alibis të ngritur nga i arrestuari, pra 72 vjeçari Selim Çekaj, babai Arbër Çekaj, është një alibi thuajse e ngjashme me atë të djalit të tij të ngritur në 2018, ku të dy kanë deklaruar se kishin porositur fruta nga vendet e Amerikës Latine, por se sasia e lëndës narkotike të gjendur në kontener nuk i përket atyre. Por pavarësisht kësaj, sipas prokurorisë, nuk ka dyshime se lënda narkotike i përket kompanisë Eko Almax që zotrohet nga 72 vjeçari Selim Çekaj, megjithatë kjo i mbetet hetimeve për ta vërtetuar nëse do të ketë prova konkrete dhe të forta për ta akuzuar dhe për të vënë përpara drejtësisë 72 vjeçarin, ndonse aktualisht ai është i arrestuar. Gjithashtu nga ana e grupit hetimor po vijohet edhe një hetim i gjerë sa i takon qith itinerarit të përshkuar, pasi duhet thënë se kontenieri ku u gjet lënda narkotike ishte nisur më 18 shkurt nga Guayaquil në Ekuador dhe kishte kaluar në disa porte dhe do të hetimet do të shërbejë për të zbuluar vendin ku është ngarkuar dhe nëse mënyrën se si ka kaluar në të gjitha portet e tjera të përshkuara deri në momentin që ka mbërritur në autoritetet shqiptare që të paktën sipas burimeve mësohet se janë vënë në djeni nga autoritetet partnere e më konkretisht nga porti i Turqisë Mersin, për cilin ishte koduar edhe operacioni finalizuar ku u gjetën 37 pako me kokainë që në total bënin 49 kg.